Më shumë se 50 shtetas nga Italia dhe afro 160 shtetas nga Greqia kanë ardhur gjatë muajit mars në bashkinë e Devollit, duke u vetë karantinuar në banesat e tyre. Një gjë e tillë është bërë ditur nga Albert Lillo, shefi shërbimit të epidemiologjisë në Devoll, i cili theksoi se të gjithë këta persona janë duke u mbikëqyrur nga policia në bashkëpunim me qendrat shëndetësore të fshatrave, por edhe me kryepleqt, për të siguruar që nuk janë duke e thyer karantinën. Megjithëse bashkia e Devollit është në kufi me Greqinë, e cila është një vend ku rastet e të infektuarve me COVID-19 10 janë të shumta. Deri më tani ka çuar për analizë vetëm 3 tampona dhe të 3 rastet e dyshuara kanë rezultuar negative. Nga ana tjetër, edhe kryebashkiaku i Korçës Soti Raqfilo ka pohuar se disa dhjetra persona kanë ardhur nga Italia në Korçë gjatë marsit, duke u vetë karantinuar në banesat e tyre. Ne kemi një numër të personave të cilët janë kthyer nga vendet e konsideruara me risk. Është një informacion që kemi marrë para disa ditësh nga ana e policisë të shtetit, e cila e ka marrë nga sistemi TIMS, nga sistemi që kontrollon hyrjet daljet e njerëzve në pikat kufitare. Të gjithë ata banorë, pjesë e kësaj liste, janë informuar nga ana e strukturave të policisë, por dhe nga ana e strukturave të pushtetit vendor, që të respektojnë rregullat e vetë karantinimit për një periudhë 2 javore. Qyteti Korçës është i vetmi qytet në qarkun juglindor i cili është prekur nga koronavirusi me 15 raste të konfirmuara zyrtarisht deri më tani.